më thuaj. Alba, e the, ka pak informacion, ndërkohë që Spanja e ka krejtësisht detajuar, po letë zbardhim diçka, apo letë kuptojmë diçka bashkarisht, ndoshta na vjen në ndihmë edhe statusi i kryeministrit postuar në Facebook vetëm 29 minuta më përpara, ku thot të gjitha qeveritë e Italisë në 35 vitet e fundit kanë qenë posaçërisht dashamirëse ndaj Shqipërisë, por asnjë qeveri italiane nuk ka vënë në lëvizje një program kaq të ngjeshur bashkëpunimi strategjik me Shqipërinë sa qeveria e Melonit. Afrimi i mëtejshëm me Italinë përmes projekteve të mëdha e konkrete sjell më shumë zhvillim dhe siguri për Shqipërinë. Cili është ky program kaq i ngjeshur bashkëpunimi strategjik me Shqipërinë? Alba. Unë prandaj nisa pikërisht nga kjo gjë, nga mungesa apo nga përgjegjësia e informacionit dhe komunikimit, që është një detyrim i parë kur bën deklarata të tilla. Flitet për projekte strategjike që do të thotë se janë me rëndësi strategjike, rëndësi territoriale, rëndësi ushtarake, rëndësi ekonomike, dhe për këtë duhet patjetër të kishim informacionin e duhur. Se kemi nga Rama, apo nga Italia duhet ta kemi apo jo? Italia ka pak interes, ta thotë, sepse Italia nuk po prek asgjë nga territori i saj, po shkarkon problemet e saj në territorin shqiptar. Nëse do t'i referohemi projekt strategjik është zgjidhja e hallit madh që kishte kolaps i sistemit azilit kërkues në Itali, duke i spostuar azilantët në territorin shqiptar. Dhe fakti se pranvera dhe duke shkuar drejt mbylljes në qershor në korrik pritet që Bashkimi Evropian të adaptojë pikërisht këtë model të risit përcjell nga Italia për menaxhimin e emigracionit ilegal përmes vendeve të treta. Por, ne mund të shkojmë dhe më tej, situata gjeopolitike botërore na lejon të mendojmë se apo dhe vetë ajo që ka ndodhur në raportin mes dy vendeve, na lejon të mendojmë se Italia kërkon të jetë udhëheqëse e projekteve strategjike në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe ka nisur pikërisht nga Shqipëria, pasi kemi këtë raport special historik krijuar jo sot, po krijuar prej shumë vitesh, prej shumë dekadash. Dhe padyshim, mos harrojmë 4 o 5 ditë më parë, kreu i forcave ushtarake italiane ka mbërritur në Shqipëri dhe është takuar me kreun e forcave ushtarake shqiptare, po me presidentin Begaj, ku kanë diskutuar plane të rëndësishme. Një tjetër projekt strategjik është ai i kthimit ish qytetit Stalin në një qendër moderne ushtarake, apo në një hub ku do të pozicionohen avionët ushtarak të NATO si llogari të Italisë. Pra dim se Italia kërkon dhe këtë qasje në Shqipëri. Po tjetër projekt strategjik padyshim është ndërtimi i atyre projekteve të cilat mund të sjellin furnizimin me gaz, e kemi thënë, kemi përcjellë disa herë, por dhe vizita që bëri Giorgia Meloni e para lider europiane që në një kaos të tillë apo shqetësim kaq të lartë të gjeopolitikës botërore në kanalin e Hormuzit, që ajo e para e cila vizitoi në këtë situatë të tillë kaq problematike, vizitoi këto vende, kjo tregon se ndoshta mund të kemi edhe një projekt strategjik të lidhur dhe në këtë këndvështrim. Pra Italia në vendet e mesme ka qenë e para ndër vendet europiane që ka lëvizur për të zëvendësuar atë boshllëk që la gazi rus. Dhe kjo na jep motive të mendojmë se mund të kemi projekte edhe në këtë këndvështrim, pa haruar projektin e ujit, pa haruar krizën e madhe e thatësirës që ka rajonet jugore italiane, sidomos Puglia, të cilët kanë këtë projekt që është në letra, në teori, por për të artuar do padyshim asistencën dhe mbikëqyrjen ekskluzive italiane, pasi pa të asnjë projekt strategjik madhor nuk kalon për t'u aprovuar përmes fondeve të Bashkimit Evropian. Pra, Italia është besnike e qasjes që ka pasur që kur ka ardhur në fuqi ekzekutivi i Melonit, për të pasur një rol kryesor, parësor në menaxhimin e çdo situate në vendet e Ballkanit Perëndimor, për të zënë atë boshllëk gjeopolitik që kishte ngelur në këtë territor, kishte ngelur pasi Bashkimi Evropian është mjaft i vonuar për këto vende, me cilës Shqipëria padyshim, pasi ky boshllëk po zihej nga
lejo patjetër ta mendoj nga Turqia, nga Kina, nga Rusia dhe Italia e ka thënë edhe në zëra korridori, është e qartë që kërkon të jetë ajo lokomotiva e kësaj qasje dhe përmes kësaj qasje të zgjidhë hallet e rëndësishme që ka aktualisht, që janë padyshim